fillova me 60 dollar. Më thoje që të bëje kartolina për shesosh kartolina si karrierë, do ta besoja. Unë kam në shkollë për shkencë politikë dhe studime ndërkombëtare, thashë se do hyja në avokatësi, po pastaj erdha këtu me punë DC dhe u bëra gazetare këtu për disa vjet. Kot filloj si qef kështu, isha në afër dyqanet, po blija kartolina për vetën time dhe s'po shifja gjë që pëlqente. Thashun, as çikon gjak këto, mund të bëj unë më mirë se këta. Thashun me vetën time, pse mos e bëj? U lidha me një shoqe që ishte artiste, edhe i thashë se kam një ide të bëjmë sa kartolina, shofim, shiten. Tha jo, okej, mirë, edhe bëm disa, shkova në për 2-3 dyqane, i thashë, kam këto kartolinat, okej, dhe në to të provojmë. Fillum shesim shumë, edhe arriti në një pikë që nuk mund të vazhdoj edhe punë gjatë kohës dhe të bëja këta dhe lash punën. Zakonisht, idejat vinë nga çfarë ndodh në jetën time, ose në kohën që jemi tani, nga politika. Është si një mënyrë shpreje, një që shoh gjërat ose çfarë ndodh edhe e shprej në kartolinë, e them në kartolinë. Njerëzit e tjerë mund ta bëjnë, janë piktor, janë e shprejnë në mënyra të tjera. Kemi arritur një kohë që njerëzit janë shkurputur nga njëri tjetri nga teknologjia dhe të dërgosh një kartolinë është më sentimentale, më falë. Edhe shitjet e kartolinave është rritur më shumë, ka 3-4 vjetë që vazhdimisht rritet shitja dhe më shumë njerëz kanë filluar blejnë kartolina nga përpara kur ishim gjithë me tekst mesazhe. Do shta kam pak humor vetë kur shprejem. Edhe nuk e mendoj shumë, them në i gjekë shumë, them na, mund t'a vej në kartolin këtë. Po flisja me një shok, që nuk martohesh me të dashurën që kishte, sepse më tha, ka shumë borgje studentore. Edhe kishte në fakt shumë, edhe tha shumë bot, martoj njëri në këte ko, edhe të kesh borgje është dashuri e vërtet. Kështë që bëra këta. Kjo është për Ruth Bader Ginsburg, që është një gjykatëse në gjykatën më të lartë në Amerikë, edhe është bërë pak e famshme, ka 2-3 vjetë, edhe nuk ka shumë femra që janë në gjykatën më të lartë në Amerikë. Tani për tani kemi dhe nuk kemi dhe shumë femra që janë kështu në politikë edhe në... Kërë fillova biznesin, mendova dhe për prindrit se erdhen, i lanë gjitha në Shqipëri, erdhen këtu për asi gjatë, 900 dolar në gjatë kanë ardhë në 95-ën. Unë isha 5 vjeç edhe babi filloi pjatë alarës, ishte inxhinier në Shqipëri, mami ishte llogaritare, filloi pason të shtëpia, kështu. Po punun edhe arritën një vend që ishin më stabilizum, blen shtëpi, më quan mua dhe vllajnë në shkollë, edhe e bën me, you know, 10 dollar ora maksimumi që bëshin. Nuk duhet të mbyllemi në këtë ide që vetëm shkolla të jep sukses në jetë. S'ka pse të ndihesh i kufizuar, po mos bëre shkollë që të hecësh në ndonjë gjë. Duhet të gjesh një gjë që të tërheq, edhe të punosh shumë, të afusësh gjithë shpirtin në punë, edhe s'da shofësh se si hecën.